Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me podcastin e radhës Arena e Yjeve, prodhimi i Telegrafit që transmetohet çdo të shtunë edhe në RTV Dukagjini. Përshëndetje për gjithë shikuesit e Telegrafit dhe Radio Televizion Dukagjini. Romak, pa fillu me bashkëbisedimin, mos të harrojmë të përmendim sponsorët tanë, pa të cilët nuk do të ishte i mundur ky podcast. Dhe ata janë Pro Transport, Mucha Solar, brendi automjeteve nga Korea, KGM, Sanjan Kosova, Lashko, Dentfik dhe Patos, ndërsa me neve i ftuar është reprezentuesi i Kosovës, futbollisti i njohur Donat Rodhani. Donat, mirë se vjen në Arena e Yjeve. Mirë se vjen Donat. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Romak, të fillojna direkt për fillimet e karrierës sigurisht. Donatit. Pasi që jo shumë e njohin dhe e dini historinë e tij. Shumë kanë mendu domethënë që Donati u linde hurrit, fillimisht edhe unë ku mendu që ashtu. Jashtë, po Donati vjen prej Kosovës. U linde rri në Kosovë. Donati vjen nga një fshat i komunës Kamenicës, po kur ke fillu mu mirë kështu saktësisht me futboll, dhe cilat kanë qenë hapat e tu të parë, lojën e bukur të futbollit. Po, është e vërtetë, ne vi nga fshati Rogocic, afër domethënë Kamenicës. Po me futbollin jo mirë pe fëminisë, domethënë. E kam pas fatin që babi jam u mirë pak a shumë me futboll, domethënë e ka pas hobi të madh futbollin. Edhe pe fëminisë pe e moj men kur i kam pas 3, 4, 5 vjet e di që vetë gjithmonë një top në kohë kam pas. Po. A më kështu njone sen me na ekipa, po diçka më serioze, po gjithmonë me shok aty, domethënë te shkolla. Te shkolla normale, po Rogocica nifet si një fshat që ka shumë lojtarë, domethënë ma herët u konë edhe Hekuran Kryezio, ish reprezentuesi i Kosovës, është Lotrim Kryezio, që luan për Prishtinën, ka bu karrierë madhe, edhe ka një turne jashtëzakonisht madh që i mbledh mira tifozë shpeshherë. Domethënë është një vend që i nxjerr futbollista gjithmonë. Po edhe pse vjen i vogël është e vërtetë që për një ka pas i përmend edhe vetë futbollista, Heke, Lotrime, tash më kohë fund edhe unë, po edhe turnira është e vërtetë se për neve është për ne një krenari e madhe se është për me vjen i vogël, e një vjen i vogël mi mbledh kaq shumë, po besoj që seni më i mirë është që ky turnim bëhet gjithmonë verës, e domethënë i mbledh komplet mërgjimtar të ata që banojnë Rogocica vinë Pigjilanit e ka pi çdo qyteti. Çdo qytet ka Shqipërisë. E kem parasysh të i madhe. Mërgjimtar të përmende që vinë verës. Ti ke linë Kosovë, ke jetu deri në moshën 12 vjeçare, tash je mërgjimtar. Në vitin 2012 e keni marrë një rrugë shumë të vështirë me familjen. Keni dalë për asil me thonë, për një jetë më të mirë në Kom deri në Francë. Që she kujton atë kohë? Po ka qenë një eksperiencë me thonë e vështirë se për një me në kukon letë, që shka ndodh komplet. Vendimi do me thonë për me dalë jashtë e ka marrë prind. Edhe këtë sakrificën që kam bërë sakrificë shumë të madhe për me dalë se nuk është lehtë, bile prind e me përmenin shumë shpesh. Sidomos në qatë kohë. Po për prind e me përmenin shumë shpesh, thoi na masi kena dalë në Francë, kena linë për s'dyti, se dikush që rrit e ka bërë jetë këtu, e ka pas shpinë, punën e mas 30 e disa vjete me ndru shtetin, me shku me një shtet ku kultura është tjetër, gjua është tjetër, gjithçka prej zeros, më janë gjithçka prej zeros. Ka qenë nuk u konë besoj vendimi lehtë, po shqyr që Zoti i ka dhënë me Ti e kon një fëmijë 12 vjeç, se shumë familje domethënë kosovare kanë fatin e familjes tonë, edhe më herët kanë ndodhur edhe më vonë. Që kujton atë kohë domethënë Rogocica është pranë kufirit me shtetin fqen. Qysh ka ardhur deri te largimi? Më ke tregu shumë herët para 3 viteve në 2021-ën. Po normal që prind janë konsultuar me neve si fëmijë. Na kanë tregu idenë çka e kanë. Unë e di që arsyeja kryesore domethënë që ka qenë shkoku jam, shkoku i futbollit. Bo gjithmonë e ka pas undër bile atë mundsinë më ofru që sadopak na shta edhe nëse veç për 3-4 muaj apo edhe për një vjet me shku dikon me provu fatin, pse jo, nëse bëhet mirë, okay, nëse s'bëhet shpinë e kthejmë në shtet tonë, kthejmë në shtëpi tonë, apet gjyshin e kam pas aty, domethënë nuk kon diçka shumë e madhe nëse pas presion që po dalmi edhe nëse s'bëhesh diçka patjetër. Po jon kështu me neve, edhe domethënë mami ka dal me vllahun e vogël me vizë, se atëherë vizat akon pak më shtirë vizat. Edhe me marr vizën nuk kon si me fitu bengu. Edhe neve fëmijëve, mua dhe motrës domethënë edhe babit tam
Babit po mua dhe motrës nuk na kanë pranuar vizat shkaku I shkollës se na ishim atë në shkollë. Edhe nuk na pranuan. Atëherë dashkëm me gjetë një mënyrë tjetër çysh më apo, nuk moshim me prit derisa ishin pushimet. Edhe atëherë domethënë vendosën babit domethënë na tregoj që çështë po do më apo, e kem gjetë një lidhje me dol domethënë ilegal, domethënë sholla. Koha u kon, s'është problem sa. Ajo ka bërë më të fortë pjesë e jetës. Edhe domethënë kem shku me atë valide me vetur domethënë kem shku deri Subotis nëse. Po, Subotis. Që është afër Hungarisë. Deri në Subotis do thotë edhe tani dikun më thon ora kem najt tan ditën aty, edhe domethënë kena bëu plan që munis natën do thotë 11 natës. Po. Me shku malit apo komplet malit me shku deri te me kalu kufinin e Hungarisë në malin, edhe tani kur të mërrim në anën tjetër ku ndon vetura tjetër këtu na prit, me hym veturë dhe munis për Francë. Do të thonë sa orë keni bëu ashtu na për mal. Na kena post planit që na kanë treguar ata që kanë post me na qit në anën tjetër, kanë thonë diku 2 orë gjys 3 I bojmë. Nëse hecmi normal. Po tash Bobja me ka pas një çantë krahit, valizhën dorë, unë kam pas një valizhë atëherë, më kujtohet një çantë krahit. Plus jo fëmijë të rinj. Po, ai plus ai çokur me neve, ai person edhe ai ka pas 2 valizhe tona, plus na të vogla se na kon që kanë ujë me shumë. Po kena is dikon besoj një 5 orë të mira kena is. Do thotë desa kena shku se kur kena mrri pak para se me mrri te vendi ku ju ka prit vetura tjetër. Vetura ju kuna dikon nashta 500 metra. U dashin dritat e autobanit pak a shumë pi fushën, na po fushën apo mal atëre. Tash si thënë normal që tutesh edhe normal sigurisht. Po tutesh se nat në mal tash. Edhe po thotë ai personi tha, "Çuta vetura është atje ty u prita, unë po kthena ka dalë se është tash edhe 5 orë më kthy, është shumë gat." Tha unë po kthena ka dalë, veç keni me hes drejt, edhe siç shkoni aty e shihni çaj veturë që është e nalt dinesh është për. E bobi tha ja. Deri te vendi. Ajo kon, do të thon fjala të kon kur ty minan veturë, 20 vetura atëherë ti mundesh më kthy. Ai po thotë tani, okay, po unë pe pini cigare dhe pushojnë pa pushin fëmijë, dhe tha se vetëm mbret, po neve do u kry, më mbret tash do të thosh munis. Po normal një rrugë që kena marrë që dash me zgjat 2 ditë, ka zgjat 1 muaj e gjys. Se tani në çat moment domethënë ai kur ul me pi cigare dritat. Domethënë policisë. Na pa e ditish me kon domethënë përcjellje. Po përcjellja e trafikum pi komplet pi policisë. Ja tash po kollën dritat, çant, zhurëm. Po afrona tash na ish me çado ku jam me shulum se mos më punë falgjes në esencë tash. Ski ka bën edhe unë vetë me vetë tash puna jone pat më se çfarë. Domethënë tash jemi në shtet ku as nuk din gjuhë, as nuk din kur gjo, tash nuk e din çështën e policia atë vend, nuk e din rregullat. Nuk kena lina herë që e kanë zonë çato tash çka ka ndosur, më shumë e ditë. Në hotel shfaqojnë. Jo, diçka. Edhe drita tua fresh, domethënë hoç rreshën tash erdhën aty policia bërtet shumë të madhe, mushtrin tokë. Jo santo mos kupto. Tash në skenë von shumë erën për një fëmijë ku për shembull tash edhe babai sa lidhën durrët. Pili në durrët tash te si fëmijë 12 vjeçor normal që traumatizon. Mota do të thonë çojke. Po. Edhe ata nuk e di çka kishin pas, po më drejtoheshin mua tash, më detun fillim në gjuhë hungareze, po më thonë që kushtet edhe mami po skuptosh atë më. Po më thënë edhe anglisht, po thotë mami aty, po më thonë që kusht mami. Ora atëherë se disha emrin që kam, ku do të mos më rravash, i traumatizuar e kreti I hupa. Po tani kur e pon që edhe nuk jem ndaj fare rreziku, nuk jem ndaj me fëmijë, nuk jem diçka. E kupton që shtek edhe po më vetaj cili është babi jot. Me ditë për ato me dëve, thash që kjo, tha okej, tani domethënë në atë moment ja zgjedhën dur babit, edhe na fotën neve në ato var kamionat e policisë. Tash domethënë unë me motrën edhe me ato, dhe tjetër ishte në vet që mos e mbujnë ashtu na me bune kabloni ku çka kanë. Edhe pi aty na kanë shku domethënë në Burg që është burgi, për burra, po burg, na atë si mina kanë. Me domosdoshmë ke bërë të burg. Domosdoshmë na kanë shku 2 ditë na kanë aty. Domethënë burgu kon edhe bukën që ato çiçin ato dy kishte një bukën më çashtu kanë najt edhe anekdotën e më kujtohet që kon ato fare ku shtrishme një kun se fare si synxhera e pa damoni synxher të vogël kështu e pa në çashat e pa ta heq edhe çat s'kisha më me luk ka vashelt me lut pak çatë me motë tash ai tretë çatë unë po ai si portier edhe më kanë në 2 ditë atë mas ditë na kanë thënë domthon kam bëlt. Atë nuk kur kemë shkuar te ka pas edhe shqiptar, ka pas shumë, ka pas arab. Sidomos shqiptar, ka pas afrikanë, ka pas shumë. Po kon kam bëlt, domthon ju kon muret në loja me ato fartela, s'ke mund kon ja. U kon domthon 8 mëngjes do të shmuçu, në 8 mbrëmje secilin dhom, I kemë pas dhoma që çojmë kon bashkë me babën me motrën. Edhe aty kemë ne domthon një muaj.
U kon një san që nëse lypshe azil në Hungari, lësheshin më herët. Por nëse ke lyp kthem për Kosovë, kanë mujt një muj, edhe më shumë nuk kanë pas drejt shkopi që jeni në moshën 18 vjeç. Po. E atash na nuk lypëm azil, po dash në më kthen Kosovë, po lypmi për më kthen Kosovë, edhe mas një muji aty po dolmi, edhe që harrova me cik, po kur na kanë zonë neve më çat nat, domethënë plani u kon që na që tash mas një ditë 2 me mri, se moni jam u kon me vllahun e vogël, ju kon në Francë te tezë jam, po ata veç tu na prit që na me mri dikon, e kam llogarit, nesër me mri në Sora. Po tash neve kur na kanë zonë, çato 2 ditë që na kon në Hamburg, derisa që na dolën kam mbyllur, nuk na pas as telefon as kurrë. Nuk kam pas jo një mujo, 2 ditë. 2 ditë nuk kam pas kur. E kanë ditë që mesazhin e fundit që e kena çuar në orën 11 natës që po nismi. Me bismillah, edhe tash llogaritë 3 ditë gati se nuk kam pas kur fare informate ku jeni, a janë gjallë, a çka kanë bua, i kanë zona, si kanë zona, çka tash. Plus e kanë pas një val frike që nëpër Serbi keni kalu edhe do thotë unë pak a shumë besoj që mundesh pa e përjetuar nuk mundesh me ditë çka ka përjetuar mami jam në atë moment për shembull që nuk e ka ditë burrë me 2 fëmijë domethënë që nuk e ka ditë as ku janë çka ka. Unë vetë di tani mosanej me traje ka me një me trauma se mosanej kur kena mrit domethënë në kampe që kena fol për herë të parë me to po kun çfarë emocione do për mua. Kur je lirun prej kampit u kthyt prapë në Kosovë? Jo, kur na kanë liru pi kampit, na kanë pas më që me lanë pi kampit, taksin e parë më kthi për Kosovë, po çysh na kthejnë me aeroplana çka do. Po kur më liru pi kampit, burri hallës, domethënë që edhe ai sa nuk i harrot. E ka thirr babën në telefon, i ka thonë se kur na kanë liru pi kampit, na kanë çuar në një kamp tjetër, ama topër. Na kanë çuar në një çosh diku në Hungari, në Nalt, ftoft, male aty domethënë që s'ko, edhe me dosh me gjetë na s'kush me gjetë, as nuk nuk keshme. Dokumentat s'na kanë lejuar, kanë marrë ata. Derisa na kthejnë Kosovë. Kur na kthejnë Kosovë, dokumentat na japin edhe në aeroplan. Edhe burri hallë, domethënë e ka thirr babën, i ka thonë nëse vesh ki mundësi me ma çu pak a shumë lokacion. Ku je? Atëra s'mush me WhatsApp me ja çu, po mi ka dhënë pak a shumë ku jem. Kem shku domethënë me një farë qendër komerciale kësaj e madhe. Kem shku aty dhe tash na kanë treguar pak a shumë ku jem. Ai chat na domethënë nis me kërr, i ka bëu domethënë 15 orë deri aty ku ka ardhur. Na kena prit dikon në 200 metra më larg. Edhe tash vesh ka thonë, mrit, unë na dolëm, kena hyrë si mshef tas pas një dokument. Hëpëm kerr, edhe unë sem pak ne domon tash 15 orë dhe 20 zisor derisa jam kthy. Domethënë këtë rrezikim që e ka bua ai, unë nashta edhe unë nashta se kisha bërë. Se për më është sa ajo kontar është i zisët, domethënë seri atë e ka familjen tash. Ka rrezikuar edhe merr dikon që është zez, pas në dokument, pa ku xhop, i merr tin zez, atë tash lidhje direkte me to familjare nuk kem. Jam në kosti njëjtë. Ajo është burrë domethënë i hallës, që pak më dosh ato po okay, po sa atje jashtë ke bu trafikim me çeni njerëzore. Atje se llogaritin burrë në hallës se thonë që okay, nuk e ke kushtat familjes. Edhe domethënë na ka marrë, na ka çu deri te tezi atje në Pornei ofër Paris, atje desa u bën bashkë domethënë me momin e. Ri bashkimi mas një muaji. Mas një muaj kon shumë emocion edhe qysh kur se tashun edhe vllon se pata po domethënë një muaj gjatë, vlloi ka pas një vjet. Vllon se kon bën një muaj gjys, momin një muaj gjys, na kursin na mësu modohet shumë, edhe pse ishin me babën na petë vren. Po kur gjën na besoj që e kena përjetuar se na hapet na fëmijë aty luajshmi në kampet, delshme, hiqshme, ka pas fëmijë tjerë. Po prind më vështirë. Po unë përmendoj për babën tan për shembull që llogaritë ti për shembull thotë çka i bën atë familjes, ku i pruna, ku i shtina. Edhe plus fëmijë me vet, ja. Tash ti mundesh me ditë tash me thonë që ja po tash ka kon mirë, ama në momentin nuk e di çka u bëhet, ku po na çojnë as ka po asina që ajo kon për më, kon shumë besoj për to kon shumë e vështirë. Edhe çata si më thon kur po do të më ditë edhe ata që çka kanë bëu, sakrifica që kanë bëu, gjithçka e ka vlet. Edhe për më shumë krenor me prind që i kam edhe që me çka kanë bëu për neve se për më na kanë çdo mundësi na kanë dhënë. Sigurisht e kanë rrezikuar dhe jetën veç për një tarme më të mirë. Veç për jetën, për mua për futboll, për motrën për shkollë, e kam bëu këtë e di që veç për neve. E di që shumë ju kon kundër se për më në Kosovë i kena pas për më punë të mirë. Babi ka punu, mami ka punu, shtëpinë po në shkollë na kem shku, për gjithë na më kurrë. Po e di që kur e kanë marrë këtë vendim, shumica shumë s'kan kuptuar. E nëse ai kanë kritikuar pak a shumë. Se po shkoni ku po tani. Pse po shkoni atje, bën mirin këtu. Shumë ta kam thënë po babi gjithë thonë mami ka thonë që nëse bëhet me na realizuar çaj ëndër që e kem, çaj çellim për çka po shkojmë, atë jo tani keni me ditë për çka është. Ja vlen gjithmonë. Edhe domethënë ka or puna që Zoti e pruni që gjithçka mu me koha domethënë gjithçka e ka kallzu. Donat arritja në Francë, hopat e parë shtu në futboll me klube, se në Kosovë the po janë Kosovë s'kom. Ke luvesh në lagje në Orvo. Po në Francë me tregu dhe anekdotën, unë në Francë kur kam rri atje, kena lajmëruar Zeland, mas një muaj na kanë çuar në libanes. Edhe unë ja kom nis futbollit para se më nis shkollës, kur kom shkuar. Domethënë se i kena bëu do
bo do teste për me ditë pak çfarë. Ja keni shkollës që don më shumë. Po. Testet I kemi bu do, e të I prit në rezultatet e testet, kanë shku dikon 3 javë deri 4 javë. A unë futbolli mas 3 ditë si kum rrin atë farin, akoma në katon të vogël të Francës. Mas 3 ditë veç ja fillova futbollit, u dash me shku mi ble direkt këpuste futboll te më nis. E domethënë në një 3 javë kum lut futboll, a shkolla. E tani masane ja kemi shkollës, po futbolli ja kemi nis domethënë me një katon shumë të vogël. Kemi luajtur aty, kum luajtur një vjet e diçka, tani derisa u bën lidhje domethënë më pon në një ekip Troa që është tash është Ligë 2, Po. Edhe shkova atje pak një kohë shkurt. Edhe domethënë shija kanë nisur pa të por, po kur shkova atje po që konkurrencë shumë e madhe aty, atje tash në Francë, unë nuk kam kon domethënë tipi lojtarit që I ka pëlqyer trajnera francez. Trajnerat në Francë ka një sistem fizikisht. Franca ka shumë thjesht, Franca është domethënë lojtar të fuqishëm, të shpejt, afrikan fizikisht shpejt. Ata domethënë lojtarët atë kanë shumë I vogël I holl, nuk kanë pas ata dikon një lojtar që ata s'kam mjaftuar vetë teknika jote. Shpebon driblim atë që kanë interesu, atë kanë interesu I fuqishëm kon, me vrapu, shpejt, gollat çdo sane. Edhe domethënë besoj që nuk I mkon ai tipi lojtarit që I ka pëlqyer mas një vjet e diçka. E morëm domethënë mendim bashkë me prindë që domethënë ata mu largu se e kena ndruar tani qytetin. Ata tani u bën mes kohë mbo letra tek to farsana të vet. E tani kena vendosur mu largu me orë tash te qyteti ku janë halo prind sot, në Mulhouse, e kam është 30 minuta pe Bazelit. Edhe tash kur vendosën atë isha I ri 15 vjet. Edhe ishte pak shtisën, më kon atëre vet u dashkë me jetu te ku jena kon atje në klub, domethënë prind tani e morën vendimin me ordhë. Ka edhe më afër familjes, tash në Zvicër kemi edhe më shumë familje. Më edhe më afër familjes, më afër aeroportit, më afër gjithçka. Nga ligat amatore të Francës, ligat amatore të Zvicrës. Po. Ka qenë domethënë një hap I mirë se je përshtar më shumë me futbollin zvicran. Po çysh deri taj transferim në futbollin e Zvicrës. Për ligat amatore apo për ligat amatore e kem bënë një turner me një turner de Bamers për një farë shoqate atje në Zvicër për një shoqatë shqiptare. Edhe në atë turner ka marrë pjesë domethënë ka luajtur edhe baba jam, edhe unë hera po që më të bëjmë bashkë futboll. E basket domethënë jo. Një lojë si LeBron James si basket me djashtë. Një lojë kemi bashkë. Mua më thonë që kemi luajtur një herë bashkë, kemi luajtur aty në turner edhe u kon babi, u kon do shok babi që ka luajtur me ta këtë herë në Kosovë. Kemi luajtur atje bashkë edhe në çat turner aty nuk aty ka pas më shumë dietë nuk vonë që unë nashtem kom më I vivi. Po për një me lujta mirë tani pak si kishe me më gëzu edhe lojtori I turnirit e golla shumë më mirë I turnirit, ai turnir ka zgjat dikon 2-3 ditë. Po kur u ky këtë edhe pi thot një shok që bova ka një shumë herët, po si un po mot edhe pi thot ku lund djali, ai pi tregon, po pi thot që në Francë këtu. Po më shumë unë isha fokusuar 100% në shkollë. Futbollin veç kur dola pi Troa domethënë pi Estak Troa që dola pi asaj shkollës futbollit, unë veç thash që okay, tash domethënë po fokusohuna në shkollë futbollin dytësore. Po, se futboll më e pata mundsinë smujta me shfrytzu ky futboll. Edhe po pi tregon pi thot ai që nëse ki dëshirën jam sponsor me një klub këtu, ti më Basel edhe pi thot mundna me shtim me provu një ditë në trajning. Po pi tha po pse jo me zgjat shef. Edhe po shkojmë aty. Edhe pi bëj trajning aty 2-3 ditë, edhe po thonë ata që po pe morëm direkt se aty I ri potenciale. Ish atëherë kon liga e 5 e Zvicrës. E 5 po. I kanë ndruar edhe 2 klube aty para se morte Aras. Çashtu. Ka I rënë sy Aras. Po na kur tani timojm kon një vjet, mas një vjet tani kom shku në ligë Manalt, Black Stars, po ata në Basel, në ligë Manalt. Edhe tash me Black Stars çat sezon kon sezon fenomenal. Kom dhon golla shumë e lysha si seancë, domethënë me sfushuri djatë. Po. Edhe kom dhon golla shumë si I ri ata në 18 vjet. Po. Isha më I ri në ekipë, këtë dysh për 100 mirë, kam për krah, po. Atë gjëmërisht nuk e disha, ka pas aty folç ka pas një 2-3 shqiptar, edhe artoni që përshëndes shumë edhe më kanë imuar shumë. Edhe çfarë sezon kam pas shumë sezon të mirë. Edhe lojën e fundit na kem pas, domethënë për barrazh për me hyp në Ligë Manalt, e kem pas me FC Baden. FC Baden kaloi kon Ligë 2, tash ka rënë Ligë Challenge League, po tash në Ligë 3 po. Edhe FC Baden çat kohën kon Ligën e Kosovës, domethënë tjetër ligë me Black Stars. E na kem luajt barrazh kundër tyre për me ditë kush po hyp në Ligën e 3. FC Baden ka pas me Aranjë kon klube mund kam bashkëpunuar. Binjak si Zume, si motra. Do thot Arau I ka çu lojtar 3 në Huazime, ata I kanë çu lojtar më të mirë për shkak I kanë çu në Arau Pro Vaksisan. E na po lujm lojën e parë pe u me 2-1 na.
edhe atë e bona një asist çat loj, pe hupëm një, lojën e dytë kena luajt në Baden. Edhe atëherë kun ashta 2000 shikues, po për mua 2000 shikues më kanë dhënë 60000. Komplet orgoçica. Pa luajt kur me as shumë shikues, pak para lojës një far presioni, e natë lojë kon domethënë direktori sportiv i Arat, plus me trajnerin e Arat tasaj kohe, me këshyr lojën. Edhe çat lojën po fitojmë 4-0 atje. Unë e luajta 3 asista dhe bona lojë për më 18 vjeçor, më i ri në fush, e bona lojë shumë të mirë. Edhe masi u kryena veç e sigurum domethënë hymin atë feste sa e krejt. Edhe këtu i investuar po prej dikush, edhe po më thotë po më fol gjermanisht. Unë atë halloz dira me fol gjermanisht, po thotë francez. Po më bën veç në minutë po edhe ai shkon direktor sportiv i Arat. Po më thotë a ki menaxher, çfarë menaxheri? Çfarë menaxheri? Halo isha në shkollë ku kom punuar. Çka është menaxheri vëlla? Unë veç isha në futboll pak mas shkollës pak me çfarë më relaksu me lut aty me edhe hobi halo, domethënë kur ta kish çef. Thash çfarë menaxheri jo, edhe anglisht vjen me ful, thash jo menaxher jo, tha okay, tha amaj numrin e telefonit. Thash nuk e di, për më tha okay, e mora ai vetën e shkruajti, edhe po më jep mua kontaktin. Po, edhe tha thërrëm kur ta kryej kush ka ishte shtëpia, thërrëm, as nuk e kom pyet kush është. Po. As nuk e kom ditë kush është. Para se unë se pyeta, po para se mi regjistore tha, më fal edhe një herë, tha jam direktor sportiv i Arat. Unë Arat as nuk e di ku është, as çka është, as në ligë, as kur gjë. Unë po investor thash letrën dësh. Përllok. Edhe se atëra ato momente as më nëjsha çfarë gëzim. Shumë si u inkuadrimi si çampionci në vitu. Edhe domethënë unë harrova krejt, fjalë tani kënej kanë dorë, kënej shkuat te shtëpia kur xho, ata shtëpis këtë gëzushëm. Edhe mas 2 ditë, apet na foka se kjo ka mujta me lon këtë sa thirrë edhe tash unë kam shumë interesant. Po, edhe mas 2 ditë po më thirr dikush plus 4 një shtat gjashtë Hyrazisrës. Po. Pekshynjer më menuam ja çira ju thash në reklamën e san. Hajtë se pjaqeli ku po më thotë ja peta ai shkon. E kish marrë domethënë ka thirr në klub, e kam marrë në tem. Edhe tani më ka thirr mua. Kështu fol me babën, edhe atëherë unë isha tu e bë domethënë testet e maturës që i bëna në fund vitit për me ditë për me dal në fakultet. Me orë mi bë teste, me domethënë me orë një D2, me testu, hajde fol me babën, hajde me babën prova dhe e këshymi. Tajten, thash ja tajten smoj, thash unë jam të mësu për me kalu testën smoj. Ani kur më thash ti javë hes smoj. Veç javën e ashme, mas ta kryej testin më më testu për ndryshe thash, nëse e gjata soi ku e këshyre kush është arau au interesohet. Unë në telefon se isha të fol hiç. Hiç unë si më konë Neymar, atë isha po, atë me minuta ta mu. A prej ligës 4. Po, ai më thekën test nëse jo kësaj javë jo se jo. Unë veç javës tashme se tash jam mësimet i kam të fundit vitit janë shumë të rëndësishme, po ne pa ta mësuar tan vitin që për mi kry mirë për me shku fakultet. Të prit atë test ma shumë se final me Badeni. Edhe tani tha, okay, ai bile u kallzu, shmëllon, për me njëri mirë, zemër mirë, tha, okay, hajt, a di çka javën ashme të thirra apet, e bëna një fart. Okay, ja, pe kryan të testë mirë, shoqër, krejt, po më thirra, do më ka thirr tonën tani. Po më thot tonën, tha, a mundesh marr nesër apo mas nesër, thash, atë po folëm me babën, okay, po shkojmë aty. Ai tha me bot një javë. Me patën buket me hotele, me ketë me patën buq, me netën aty një javë, mos e pas kur fal tjetër problemi, po me ditë sigurt ta bën a nuk bën. Ashtu, e mas një javë, ditën e parë trajninget, në kretëm ditën e parë trajninget, po më thot ai, hajde në biro, thash, ose po më thot që kërkasi te shtëpia, ose thash për mirë diçka, e disha që jazia bardh. Edhe shku me babën aty bash mas ushtrimit, tha, kena vendosur domethënë mos me çu më larg, pe bëjmë kontrollën. Më njëherë. E mos marroki që kontroll profesionale hiç. Unë e disha në farë mënyrë unë rresh këtu më plotsu. Pa e ditën e hiç që kontroll është fol për kontroll profesionale. Se unë më shkoj pa ta kshyr. Ai është domethënë në Ligë 2 të Zvicrës. Challenge League. Po Challenge League. Edhe po më thotë ai çështo, thash unë po kshyr, tha okay, më nxjeni far kontrollet, tha ai iknash me çto. Unë veç kshyr thash. Po, edhe ai se ka pritur po thon po se kontrollat e para që propozojnë janë krejt për një mend. Për tokë. Po për tokë, që ti pak më shtyj që ai edhe nëse hyj pak nuk hyj shumë. E ka një var mendja ai. Edhe madha apo të pëlqen që kjo thash po më super atë unë kisha pas një rrugë as kur gjë hiç, po më kallzon ai rrugën, nuk e di sa ku na të kopa 2000 franka, 2500 atë ish rruga domthon në Francë, një rrugë mesatare është 1600. Po më jep ai mu 2500. Unë e këshyra thash po. Automatikisht e kalove prindin. Unë e këshyri babën, po, edhe kur e pashin asim kërkahes si domethënë as me negociu as anë. Apo të tregoj zemër mirë, apo thot, a di çka ja tha. Lena tha këtë kontratë, ama mu kthama se na ish më na ka dhënë më në shkru. Tha jo, ama kontratën mu, tha ja bëj nesër kontratën e ri, tha. Kur shkum nesër tani e kish rrit, domethënë gjithçka kish rrit, edhe kishti dostane që as nuk bonuse premiat e gollave, çdo dostane kishti që as nuk janë. Po e ke posi si në dolloverzi ka. E ka posi si ashtu po. Edhe çfarë domethënë e kam shkruar kontroll profesionale, çfarë ka fillu rrugtimi profesional. Bile momi thë ke ju, thë ke
bën edhe se unë pata në mes kohë dhe pata bu kërkesën me shku në fakultet, nuk kam pranuar fakultet për drejtësi dhe ekonomi. Mo më theke jo, pret theke shkollës. Jo theke krye theke vitin e parë të shkollës, kur ta krysh bre ta kish theke një vet, ata i theke në shkollë, më thesh ata s'u presin mua ata janë si kretonat shkollën ja theke jo, veç shkollën, nëse shkon krye shkollën vitin e parë po. A bobi shoqër që bobi më ka kuptuar se bobi ka ditë po e ka ndje e kalu. Ai domethënë ka përkron çdo moment. Po tani momi kur e poçi jem të vendosur kontrata kur po. Po, atëherë tha momi jo, veç shkop thajr, lirisht. Te Arao 3 vjet. Aty edhe veç ka filluar shkëlqimi jot edhe me lu futboll profesionist, po te Arao je taku. Kam fol shqip. Po. Shqip kam fol Arao. Shqiptar, janë kon shkëlzen Goshi, Liri Dambalaj, Milot Avdyli, Imran Bunjaku, Arjan Çollaku, shumë i po shtatata. Pak të kohën. Po, u kom për me besoj një për periudhar më të mira të karrierës time, se aty në zhveshtore përveç muzikës shqip nuk kam kur gjë tjetër. Aty muzika tallava pe dhe në mëngjes pesa e kanë kryer ushtimet dhe veç tallava ka. Atmosfera. Për me më kënaqë më kun, më përpore më kun shok, tani jem kun bashkëlojtar. Edhe jem kun shumë kena pas harmoni të mirë mes vete, i kena pas shumë harmoni të mirë mes trive edhe pakatama që kun. Edhe shkelze ngoshi ku që e ka bëu këtë far lidhje mes ai veteran në fund ka ardhur. Mes veteranëve, mes neve, mes më të vjetrëve dhe më trive. Atë është edhe një qytet që ka jashtëzakonisht shumë bashkëdhëtar të Kosovës, Argao, Argao OG, ajo në tabela. Po, OG kantoni. Full Gilani. Po, kantoni Argao ka shumë shqiptar aty më kanë kaluar për më shumë të mirë. Unë e belen atë farkuar edhe kom banuar me Liri Dëmbora i bashkë. Po. Me Liri Dëmbora jam kon 24 orë jam kon bashkë. Kem flet bashkë, jem çun mëngjes, kem shku bashkë në shtrime, kem hungur bashkë, jem këty bashkë. I ne koni fardyshe jashtëzakonisht edhe në fushë domethënë. Po, edhe tani me një orë tjetër me një orë. Kur ta kish besoj atë far harmonie jashtë fushës, ajo vjen automatikisht në fushë. Tani na ka bashkangjit me Hasanaj, na ka edhe Milot aty që ka Kosovës. Ai na ka ardhur u kun 18 vjeçor atëherë. Kur ka ardhur ai që na ka duk, sikur Lirdoni kur ka ardhur na far moshë 3. Po, edhe Lirdoni i ri ardhur. Edhe nuk ka duk që printe me, edhe unë çashtu me moshë shumë 3 jem do, edhe e kem pas këtë farsi obligim që me marr pilotin. Afër vetes me këshyr min. Edhe pse pas ka zëdek kur e kem po ushtrimet e parë Milot, e kësha shali domun thasha boç që pas ka më na ul nive të dëvem bon. Se ai majtak, pozitet e njëjta, edhe erdha aty, e shka 18 vjeçor. Plus motivimin më të madh ai. Motivimin më të madh, po edhe për më jo që më thon po është talent. Shumë i talentuar. Jashtëzakonisht. Unë për vete kur e kam po ato për lojtarëve 3 që i kam po krejt. Për lojtarët e tij për mua Milot Avdyli është për një trajnim më të madh që kam po. Po vjen ai pi Kosovës edhe çat shpejt ai kishte 18 vjet e pa lut, nuk e di sa lojë ka luajtur në Superligë, po nuk ka luajtur shumë pak. 5-6 lojë nash i ka luajtur edhe po vjen atje edhe po luan me një far maturiteti që më thon ai thuti ku i ka luajtur 250 lojë Superligës. Po luan çast mirë edhe majtak edhe teknikë. Edhe ai prova kon, ha. Ai ka prova edhe ai çashtu 2 ditë edhe e bon, se s'ka nevojë më shumë, po e në shojtën direkt. Edhe bësh me gorën Militon dhe shatë që kë bëni nivel 2 pas kamerë. Mbang. Super lejtor. Po besoj që për në men Arau nuk e ka dhënë mundësinë aty, nuk e kanë respektuar çast shumë sa duhet. Ai falëtori u kun çka mund më bëu edhe halo tash, po i shoh tash halo më shumë veç vazhdon. Po pritet me bë hapin se po flitet unë them shumë po flitet po. Çfarë 22 nëse bën ai hapin tash. Lon kumpri që keni më kon bashkëtor si vjet në Lucern se shumë ka pas lajme për Lucern. Ai ka pas edhe tash me shkuën Superligë Zistrës, po ja kanë bëu pak do far probleme të vogla që i ka ai dem vet personale, edhe domethënë s'ka mujt me bëu këtë hap, po e di që kur ta bën atë hap e di ai çfarë lejtori është. Po, shumë. Me Araon, lojën e fundit e keni zhvilluar me 21 maj vitit 2002. Ti edhe është sigurisht dita maj 2022, po. Dita maj keqe sigurisht e jotja te Arao. Ju ka dashur vetëm një pikë për në hinë Superligë, ju çoni hupni prej Vaduzit me 0 objektiva. Ajo kujton atë ku. Ditë për mu harrua jashtë, shkurt e shqip se për një me ajo kun ne kena pas ka përmenduar 3 klubet e para me 65 pikë. Po. Ne na kun do thot, ne kun vend parë. 65 pikë, në vend 2 të kun vinte thu me 62, vend 3 çafazë me 62. Ata dy e kanë pas gollavroshë më të mirë se na. Na luajnë në fund e luajshme në shtëpi kundër Vaduzit, që Vaduzi ku në vend 7, as për fituar as për ata edhe me hub 15-0 ata apo njëjtën vendin. Po. Na ishme super motivuar. Ta njohën ushtrime si gjithmonë, atë Beladoni isha kapitan, se shkelzeni shkeli lëndum, isha kapitan, edhe më nësha ta njohën, mi thonë që djem, mos u mëna një e bo diçka ma speciale, se qysh kena luj deqta, qysh jena kun deqta, që se në ta në vitin ishme, jena kun super form, vend pari në kun. Qysh kena mëri deqta, edhe që kjo është kur gjë ma speciale, kur njejt e kena. Po, shkojmë atë loj, edhe aje loj, ne i keshme njës, nuk e di so shtylla, në shpe, kërejt full qyteti, nuk mushe me hec të shkuna në stadion për me shku, aty nuk mushe me hec me autobus, qatë shumë kun full qyteti. Edhe në atë lojna nuk e di so shanca,
na kur ka heq ata 2-0, në fund japin një gol 2-1. Ne barazojmë dashke. Po. A do thot na pe u milojnë 2-1, ato dy tjera po fitojnë, na pe venit por në vend tretë. As më hyp, as në barazh ju, as në vend dytë ju. Na po i don vend tretë, shafazën vend dytë në barazh, vend tetura hyp pe ai që thonë. Edhe atë ajo kun për më një prej ditëve më të vështira që e kom përjetuar se kurse kom u kontronditja. Unë s'besojsha prej Gilanit, nuk besojsha ai, thisha çysh e pamundur. Jo, o kun për më shumë. As ka në Kosovë nuk ja loj mirë rastit kur na dëmuan lojt. Pse? Do të mi kry me krye dyqysh, veç nuk ja lojmë rastin. Motivohem pak më shumë. Edhe kundërshtari motivohet më shumë, mos më thon zarë, pse më aprish festen. Po si vin veç pse më janë duar diçka. Zvicranian ata, vin domethën bojnë të lash, pa kurrë. Pa ju dash kurrë hiç. Po veç kuhat e Arau ka bo tani me bo një hap tjetër më të madh me shku te Young Boys, një klub i madh edhe po në viteve të fundit veç u bo kampion, po gjatë qësoj kohë ke pas edhe oferta tjera, se na jena marrë tonë, ka kohë që mirë me gazetari, sidomos futbollist shqiptar që luajnë për Evropë, i përcjellëm kështu konstant, edhe dim që ke pas oferta tjera, po pse zgjedhe Young Boysin, edhe cilat kanë qenë ato skuadrat, që ke pas ofertë që jetë të ndu, me thonë hajtë po shkoj. Edhe Bundesliga ka pas. Po. Hajtë po shkoj këtu, Pendroj Zvicrën. Po, une normal hopi i një futbollist që u rrit në Ligë 2 të Zvicrës, hopi logjik që thonë 95% i bojnë Superligë Zvicrës. E masi të bëhet Superligë Zvicrës, nëse edhe ato e konfirmon veten, atëherë ecën për top 5 liga evropiane. Tash ligat klubet e Zvicrës janë kon Kreta. Janë kon Kreta, përveç Young Boysov, janë kon Kreta të lajmëruar. Po. Ne vendas është mas mirë tim Basel se print 20 minuta Basel ekipe e madhe pse na të kujn shtir pak në një periudhë të vështirë, po thashmi e patun bledo tjerë me investitorët pronore. Po, degenat kanë orë edhe veç Young Boys nuk kanë lajmëruar. Edhe unë tash ne na kon të bisedu me plot me menaxherë me plot ekipe tjera. Ka pas ekipe po, edhe Bundesligës, ka pas një uniformu, ka pas në Belgjik, ka pas në Holland. Cilat janë kon Bundesliga në Belgjik, në Holland. Hadi se ka shku tash po tregona. Nëse s'harroj natë kohën Twente. Që kanë pas interesant, kanë pas interesant madh. Në Belgjik u kon Charleroi, u kon një ekip tjetër në Belgjik. Veshtraj nuk e di jam sigurt. Modesti kem pas shumë shkurt, kem pas me Augsburgin, kem pas diskutime, kem pas atëherë edhe me Schalken kem pas diskutime, por çat ku nuk e di, ku Schalken Bundesliga 2, atë porën. Nuk e di. Patro. Jon kon dikt por, jon kon çat vetëm nuk kanë. Nuk e di. Kurse Schalke jon kon shumë nxehtë domethënë me bu punën. E di këtë. Po janë Schalke si Bundesliga nisin 2, Schalke. Ata do kanë rove që kanë pas me hyp direkt vitin e anshëm. Po jemi kon të bisedu edhe në çat moment kur ka Young Boysi se ndrej loja. Më duket besueshme se për me Young Boysi në 6 vjet e fundit janë 6 kampion. Po. Young Boysi i mkon lojtari i vetëm që nuk e di sa vjet që ka bërë transfer pi Challenge Ligës Young Boys. Young Boys nuk kanë marrë vesh lojtarë domthon. Ja top lojtarë që janë në Superligë Zvicrës, më të mirë të Zvicrës, ose kanë shkuar marrë lojtarë domthon që janë këtu edhe në Serie A e Bundesliga. Po vjen Young Boysi, po interesohen, po më thotë menaxheri, thash, mas erdhën Young Boysi, ato s'mërojmë hiç. Young Boysi Champions League çdo vit. Po. Ekipe madhe, gati se kampionat çdo vit i shoh thash nuk shkojnë mjau. Mjau formë si hara. Po. Edhe kampion çdo vjet, ekipe madhe, edhe këtë lojtar që kanë konfirmuar Young Boys, këtë kanë shku në top 5 liga. Edhe ju veç top 5 liga, po kanë shku në top 5 liga në ekipe të mira, çasaj ligës. Po. Është domthon një farë zgjedhje logjike për mua që më shku Young Boys. I bënëm ato parket këtë diskutimet sa ne vënë rom dakord edhe u tani me Young Boys. Hapi madh edhe shumë mirë se sigurisht i ka fituar 2 titull përkundër që s'ki pas. E ki pas një farë periudhe ulje ngritje sa i përket minutave kam fjalën se gjithmonë ki performuar mirë. Konkurrenca e fortë ka bërë vetën. I ki fituar 2 niveli më i lartë. Bimson e kom pa kështu edhe në stadion. Hini me Gecen me Züri nuk kon loja. 10 minutat e fundit lujti më mirë se krejt, po është një farë pa drejtësie që se i huje gjithmonë. E çashtu. Çfarë mirë përthuse. Po ne me atash sa do, edhe nëse e rrit çashtu, edhe nëse ke 80 minuta e këshyra lojën zbonën sen, hopet 2-0 hine asistove, u ngjall loja. Herë do kur do apet me ti huj. Apet me domthon apet shqiptari edhe është vërtet nashta që kanë herë nëse jetë në njëjtin nivel me një tjetër që është i atyhet nashta pak e shtyn pak ato. Është nashta është fakt.
Po, nuk më thonë tash që u kun që kjo arsyeja pse unë nuk kam lut. Se më thonë ashtu tash për ne është mungesë respekti nga ata që kanë lut. Po, tash e ke pas edhe ke lu edhe s'ke lu. Po kur kom lut e di që e kom dhënë maksimumin, kom pas për me loj shumë të mira kur kom lut, po nuk është që nuk më ka dhënë mundësia nashta sa u dosh më dhon që me lut pi fillimit, se ndryshe është kur ti ish pi fillimit, ndryshe kur ti ish loj 5 minuta 10. Unë isha loj gjithmonë i pari gati, gjithmonë 30-35 minuta, e kallëzisha veten. Tash luat i fitojshme, po tash kena çat vetë që më kon aty kena fitu gati sekret luat. Tash nëse e luajna me 11 standarde, edhe me çat 11 fitohet loja, edhe pse ti hen, e lu shumë mirë, shumë pak ka trajnera që ndryshojnë 11. Sigurisht. Formacioni fitues. Edhe pse kum lut, hisha me luajsha mirë, po ç'po thoni jo, nuk ka ndryshuar kurrë. Tani nuk më ka thonë në kret kampionatin kum luajt ashta 5-6 herë kum luajt në fillimin. Po. Çdo 5-6 herë kum luajt mirë, lojën ashme, jam kona 5. Megjithatë është goxha arritje se edhe pse jam fillim të karrierës i kit fituam dy trofeje të kampionit plus kupën. Është një farë krenarie, domethënë, një djalë që u dal azilant me arrit deri te titulli kampion zvicër. Po. Më bë kampion, nuk ka shumë lojtar që më thonë që më bë kampion. Ai më bë edhe 2 fish kampion. Çfarë vetë kem fitu double, kem fitu edhe kupën, çfarë ditën e parë, kupën edhe titullin e kampionit. Kem pas ekip shumë mirë, po normal që është kënaqësi shumë e madhe për mua, po besoj edhe prindë me, edhe besoj kur e kam lëshuar kontratën profesionale, prind e kanë arritur atë kënaqësinë që më thonë tash e kanë arritur më në fund me kallzu kreve për shkak na dol, për shkak të arsyeja që tash djali më rriti, po tash unë çka kam rrit, këta arritjet e mia janë pasqyra e prindve. Çdo sa që i kam sot janë, domethënë, edhe fol prindve, po. Çdo suksesi ndikohet aty. Çashtu, e tash kur i mbu kampion aty, ke pas diçka që edhe me tregu, domethënë, ke tregu kupën, e ke tregu medaljen, që ke pas diçka konkrete, domethënë që për çka keni rreziku. U krya ajo u bë në kampion. Viti ashtu unë thesha viti por ku veç adaptim, viti i dytë me eksplodu. Po vitin e dytë Allah fiton ku kanë ndryshe, po kur ktheva pi pushimeve se jena ku me Kosovën, edhe kur lutem me Kosovën, unë ktheva djov më vonë se ata që lojtarë që luajnë ndërkombëtare kanë më shumë. Kur ktheva mas djove, po është diçka që kishin ndru pak llafët, kishin ndryshuar pak dosane. Edhe vreta që si vjet ata në fillim kanë thonë që kam qenë shumë më mirë se kam qenë Ansori në Rumunja, se ai që vesh kanë pozitë në Faznacht, ai shkoi në Norwich City. Edhe e vreta që nuk po është bashkë ashtu se lojë testuese që i bëjshme, nuk më shtike bashkë pozitemën, nuk e vresha që më të rujt me ekipën 11. Po. Edhe thama diçka, pekshimi 6 muajt e parë, edhe kur e pom që mas 6 muajt e parë, nuk ka ne fal ndryshimi vitit të kaluam. Tani vjen Lozana. Pa në gjatë kësaj kohe te Young Boysi ke debutuar edhe në Champions League, po garën më të madhe të ekipave evropiane. Është një honor e realizuar, po besoj për secilin futbollist. Na përshkruaj pak këtë ndjenjen që shumë me lu Ligë të Kampionëve. Himnin. Na rënqet me kur unë gjithë kam thonë kur të folet për futboll në 2023, po. Kur të folet për futboll, për ëndrat e mia i kam pas 2. E para më e lartë domethënë kombëtare e Kosovës me lut për fasusën tonë, e dyta kon Champions League. Si çdo fëmijë besoj që e ka ëndër minimumi që po thotë veç me një himnin e Champions League. E çdo dyja i kam pas, kjo më ka plotsuar në 2023-ën. Unë jam kon me lut, për me lut kum lut kundër Leipzigit. Po kështu më kon bronk, jam kon edhe 5 luajtë e tjera, jam kon kundër Sto po do me dal. Je kon në Etihad Stadium. Po. Yjet më të mëdha të futbollit botror. Trajneri më i mirë ndoshta në histori pe Guardiola. Çfarë emocione ata natë vetë u bën kampion i Evropës, finale me Interin. Atë vetë un kon besoj që un kon mas nalte nivelit futbollit. Një ekipë më të mira në histori, ndoshta ajo veç edhe është për më është e veçantë se tash drejtori që i mësumi po në televizion. Që ky sa më ka ndodhur edhe me ekipën e Kosovës, edhe me kombëtar. I mësu drejtori po në televizion kur ti shifsh live i dishushe këtë një farë ndjenje ndryshe. Ai është Hallandi që shumë madh. Si kamion. Jo, por më ju veç Hallandi, po krejt lojtarët u dokshin këtë më të mëdhaj, këtë më të fuqishëm, thashë kanë çka hojnë, çka pinë, çka. A bën një brek ai. Se do me luna me ta. Edhe këta dy kom dy dur, një që shtrumi na 3 orë shtrime, këta 3 apo na 5, këta 5. Amo krejt u dokshin më të fuqishëm, tani normal ti kur ti shifsh të lut. Guardiola çfarë reagime kishte? Po Guardiola nuk u kon shumë se tash edhe na. Ndërsorën se ka pas kondicionin shumë gjesta na eksan, po u vreke që asnjë lojtar i sedë se bashkënë veç mbon këta shtis kisha bën i veç i kishësha lojtar vica me kallzuar me kështu e çashtu edhe i kishësha asnjë lojtar nuk është keni lojtar që me bune fare driblimi më shumë me moj topin më shumë jo 2 kontakte 3 maksimumi pam si me Sony si Sony moment po në çat moment ku e vreshin
nëse e lishe veç një hapësirë shumë pak, 10 cm hapësirë, çatë topin bam bum, edhe ski. No, më shumë pressing. Na shkum në atë stadium mi bë pressing Manchester City. Mi bë pressing high pressing. Edhe tash te kanë ekipet më të mëdha në botë kanë mujtë mi bë pressing ekipet Guardiolës. E na po shojmë atë mi bë pressing. Ti bën pressing Edersonit. Portieri është me kump, me Neuer është më mirë. Edhe tash hajde pi bëjmë pressing çështo me dy të prekme, pa me të majtën kontroll, pa me djathtën topit Haalandit tak, edhe mos ki shans mi dal përpara. Okej, hajde po kthejmë pak për mas me tiki-taka, tak. A monitori që mas shumë ti mu më kalon përshtypje edhe që kom thonë, wow, o konë Rodri. Çfarë lojtari, ati do më thonë nuk kishe mundësi as më u afru as 1 metër 2. Unë të sheshora pi bankës, po tani mas lojë se falsha edhe me lojtar thesha, bro, çu do a mos e Rodri, e ke sumush me besu, edhe topi kur i vike, kontrollin që beke me komunë djathtë. Që thonë futbolli, Cruyff që ka thonë futbollin është futboll thjesht është shumë vështirë me lutë. Mas vështirë me futbollin. Rodri luan çat. Kontroll Busquets që kon Rodri. Kontroll pas. I vike topin në kumë djathtë, kontrollin që e bëjke kontrollin perfekte që topin milionale. Gati për kumën e majtë që me bëjë pasin tjetër. Sa e ka skanu, fushën njerë e ka ditë sakë. Sigur të e ka. I vike topin kumë djathtë, 3 lojtar pressing, kontroll, fintën knej, 2 lojtar o kthej në anën tjetër. Edhe i do më thonë, meni pas 5 lojtarë që të kepi lojës. Wow. Ti do më thonë, e pas ke vrejt magjinë e ti edhe si e befasu që ka fitu topin artë. Po, për mu, vetë kune e meritu me për ta. Edhe pse tek në shasjem fanci Realit, po. Abuja po edhe Vinicius që kun shumë si vetë kun për men top form. Amo çato që i kon po na edhe unë çaj stili lojës më pëlqen i Rodri që shluan diçka shumë thjesht, nuk bën kur gjona sa ne mor topin e fal driblimi. Jo, 2 prek me 3 që theshin që ka thonë shumë tjetër që thonë militar që ngesa e tipi kushton setet se nuk është që një lojtar si Kuraj nëse e sheh çpulun ai e sheh komplet lojën domethënë. Donat do me thonë kallzove e provove 6 muj te Young Boys edhe peqes po shkon diçka. Vazhdove 6 muj te Lozana ku shkëlqeve dhe tash te Lucerni. Na fol pak për këto klubet para se me dal te kombëtarja e Kosovës. Te Lozana ka qenë periudhë shumë e shkurtër. Te ku kemi qaf mi marr me rrollë se jo është normal. Jo gjithkush i den. Te Lozana ka qenë ku e shkurtër 3-4 muaj, po shkova aty edhe për çato lojë që i luajta, për me luajta shumë mirë tash. Edhe aty vendimtar me golla. Vendimtare e konfirmova veten në fakt në Super League që kjo lojtar është për Super League. Janë për Super League, po razm do. Edhe u koni statistikë shumë interesante që dikon unë për Lozonin i kam luajt, nuk e di bash sigurisht se lojë kam luajt, po çato lojë që kam luajt si titullor. Lozona kur kam shuajun në vend para fundit. Çato lojë që kam luajt si titullor, nuk e kena humb asnjë lojë. I kam humb 5 loja më duket i lëndum, pi 5 loja nuk kam sigurt statistik, po dikon 4 lojë më duket i kemi. Keni humb edhe derbin në Ajo nuk kërkon, po. Ajo nuk kërkon, unë jam i sigurt që nuk kërkon shkaku jam tash unë pse s'kam luajt që kena humb. Apo unë që kam luajt që kena humb. Po është një farë që nëse nesër shkon me negocion një kontratë me një klub, mundesh me ja çin tavolinë. Po normal. Është një farë statistike. Edhe pse unë jam i sigurt 100% që na shtadon ti isha luajt, apo tek shmuk lojën. Po edhe nëse kum luajt atëherë, unë nas kena fituar shkaku jam, sonë kum 4 golla, ne kena dhënë çfarë periudhën 80 golla na shta. Po është një farë sane që mundesh me qit në tavolinë, më thonë çe. Edhe kur fol me Lozonën atë si kemi pas bisedim pak me Lozonën, edhe kjo ka qenë domthon pjesë e bisedimave, po në fund nuk u bota për Lozonën se do mos falësh të vogla. Tani erdhi Luceni po. Lucen tash je të shkëlqy. Çdo javë po na shon sofascore domethënë nota më e madhe 8.59. 8.59. Po Lucena kam gjetë për me veten se stilin e lojës që luajm Lucen pak më përshtatet shumë. Lojtar më kanë prit shumë mirë, edhe kur tani ish veten mirë në zhveshtore jashtë fushës, atëherë edhe në fushë kimë pru automatikisht çfarë niveli lojës që pritet prej teje. Edhe për me po besoj që kësaj here edhe të Lozona po edhe të Luceni jam të tregu nivelin tem. Nashta ka halo, normal që gjithmonë ka potencial për më shumë, po jam të tregu një nivel për më të mirë të lojës, edhe vetë shpresoj që pa lëndime vazhdo kështu të Lucerni. Atë e mirë edhe mas Lucernit ku pret me kon hapi radhës ose cila është kampionati që kishe pëlqyer me bë këtë hapin e arshëm. Po njëna për top 5 liga unë i pëlqej. Në Francë me tregu drejt nuk është që më tërheq shumë si ligë, po se ju mrit të ngërdit në fillim. Po nashta ajo. Amo jo, unë si futboll që përcjellësh unë përcjellë shumë La Ligën. Më pëlqen shumë futbolli spanjoll, më pëlqen shumë që shluajnë ekipet në Spanjë. Unë shoh vetëm në Spanjë, amo edhe në Bundesliga më pëlqen shumë kampionati, edhe tash Premier Liga. Edhe është pa po. Është kulmi, dominacioni.
vitin 2021 ftesa e parë po kthehemi tash me vite po kthehemi po pianismit e diçka që është kryesorja për ty sigurisht edhe për neve, kombëtarja e Kosovës. Në 2021 në Antalya Turqisë. Po. Grumbullimi me kombëtarën Donat Rodhani, një djalë i ri që pak e njohin, po që shkëlqen ato dy ndeshje kundër Guinese edhe Okonën Kinia edhe Gambia. Okon e brima Darboni, lojtari i Romës. Çatë ato dy ndeshje e bune debutimin edhe tash nëse mujna mi thon kombëtarja e Kosovës, aty konin të ftuam janë kon lojtarë të Superligës kryesisht edhe lojtarë që nuk janë ftuar më herët kombëtare. Ç'është kujton është vërtet se në ato momente nuk më kanë ftuar. Nuk më ka interesu fakti që shumë portale kanë shkruajtur nasha Kosova ekipa e Kosovës të sare. Unë kam thonë edhe me babin kur thosha thesha në çat moment që e kam logon e Kosovës të Kosova është ajo po Kosova nuk më intereson, është U21, është ekipa parë, është U15 as është. Unë jam e llogariti vetën për pjesë sekondare. Po ajo kun po shumica be juve tash vazhdoni me grumbullu se edhe me tregu drejtun edhe nuk e komprit hiç. Ju më kon aty, i kem luajtur aty dy, për më kem luajtur mirë. Po apet nuk e komprit hiç mu riftu me Kosovën tash, që kanë thonë ashta, me Kosovën me Kosovën. Po sa atëherë isha halo në Challenge League, unë atëherë isha halo isha në Ligë 2 të Zvicrës. E konfirmoisha vetëm, por nuk u kon halo që mi dhonën me thonë që me pretendu për ekipën me thonë tash. Çajo kun e para që kem shkuar aty, kem luajtur ato dy në Turqi, u kon shumë eksperiencë mirë se kom njoftu për herë të parë pak a shumë, kom njoftu lojtar të Superligës Kosovës, kem pas shumë mirë, më kon pak moshator krecit njëjtë, më kon kret 22, 21 vjeçar, 23 maksimumi, ashta dikush u kon 27-8. A më kon kret një farë. I kon Mirlindi, Armana, i marrëm jashtë. Me Liridonin bashkë në Me Liridonin u kon bashkë. Po na dy na kon bashkë, u kon Abnor Muja, Melindo, Mona i ka pas shumë lojtar Jashanica. Visar Beka, i Betim Halimi, janë dorë që kanë luajtur edhe prap. Arbër Hoxha. Po, Arbër Hoxha. Jam kon krejt për ne kem pas shumë një farë harmonie të mirë. Edhe pse i kena pas vetëm një javë, 2 javë ku në Turqi na kon krejt bashk. Po, më kem pas një farë harmonie shumë mirë me. U kon një farë, masim kon atë, u kon një farë kënaqësie kret. 20 lojtarë rreshtrosh në tavolinë, një farë rrethit madh edhe Visar Beka kapiteni na mbledh. Po, Viski. Për më se Viski na mbledh ke krejt dhe i dem rrin mos rrini pse ju që jetoni në Zvicër hajde të socializohem. Jo kun shumë mirë se si kapiten besoj që edhe kjo është roli i kapitenit që me mojt ekipën bashk. Edhe pse unë nuk e njihsha për shembull unë personalisht nuk e kam njoft Arbër Hoxha apo nuk e kam njoft personalisht në lojtar tjetër Monaj apo Baftiun apo Armen Thashin nuk e njoft personalisht. Po aty po aty për shembull i kem njoft këtë në mes vete. Edhe asnjë nuk u kon që më thonën, ky lojtar më i madh, ky më i vogël. Jo, jam konkret njëjtë. Edhe pse ke luajtur në Kosovë, ai ka luajtur në Zvicër, ai ka luajtur në Francë, në Shqipëri, jam konkret nivelit njëjtë. E çaj dyshim ka pëlqyer shumë ajo fare atmosfera që kem pas në ekip. E mas debutimit, golli i parë ka ardhur në shtator me Kosovën. Çfarë ndjeni o kon edhe çfarë emocioni ke? Po golli i parë kon tash se kena foto ajo foto panelën të e kap. Po ajo kon një prej momente më të mira në jetën time. Edhe pse debutimin e kam bëu më herët me Kosovën kundër Irlandës, nëse kthehemi edhe një herë te ai debutimi, kam gatir edhe një herë me Kosovën ose një vjet kum prit edhe mas një vite u konën 30 para se më luaj me Vaduzin. Edhe po më në telefoni as që kum prit se unë në atë moment tek nuk isha shumë rrjedha, i kisha çdo lojë të Kosovës, unë jam kon fansi i Kosovës, asnjë lojë kum ka humbur Kosovës. Amo një vjet nuk nuk kum rrjedha kur bën ftesat, kur nuk bën ftesat tek këto farsana. E kum di që janë dy loja tash, shumë 4 lojë. Po 4. I kem pas 4 loja shumë shpejt kena i pas, a më nuk e disha kur bën këto ftesa. Mos menjas më ka shku që ka mundësi me mftu mu. Edhe ishim tonë Gorbok me Lerdon Bale bashk, me Emil Atavdin edhe Kevin Spadanuda që luajnë me mu. Luajm tash në Lusan bashk. Edhe po më telefoni pesho Bajram Shola. Thash Bajram Shola vetëm me veten 100% i shkeloj me Vaduzin që tash. Thash është e din që është lojë, kam qenë lojë vendimtare për me hypa ju edhe po çfarë. Në bilet më organizuan ai sen. Po më telefoni po alo Bajram. Po më thonë më mirë do na qyshie mirë këtë po foli pak një 2-3 minuta, po më thotë e kam një lajm mirë për ty. Hajde koftë thonë na. Thash çka? Tha kena fol trajneri Alan Xheres ka të komplone po lojat, tash lojat e qershorit, po lojat e qershorit të komplone. Tash të komplone, unë e kuptoj shumë çka po do më thonë, po nuk desha me besu a shtonge. Po. S'ara më edhe pas param të komplone thash. Çaj bën Bajram. Po thash. Me lut. Tha po tha
je i ftu me kontor. Plot loja ka ba. Po, veç me tonë. Edhe për në me tash e heka telefonin e pekshyrja në telefonin, pse WhatsApp, pekshyrja njerë, ti shkon pa numër thot njëri. Po pekshyrja apet në WhatsApp Bajram Show. E disha që s'ka mundsi më kon nej fake, nej prank. Po, prank. Edhe tash domethën po kryeta, jo, unë veç meta penoli telefonin, tash për më moshën sy të lot se nuk e kom pritur atë emocion për më shumë i madh. Mbaj ke zemra, dhe kemi më dal pe vendit. Edhe çat moment ata ishin të hungur bukën e shkova pak më larg. Po. Edhe s'esha më kthy direkt avrin syt me lot, tash ka habua, më vjet ata çka u bë diçka. E thash hajt pushoj 2-3 minuta me shafrime dhe kështu tu qetësu. Edhe tu dridh një. Jo po hisha në Bajram, hisha te biseda me Bajramin, edhe këshosha, a është Bajrami që kem fol më herët me to. A di më plezu, a është çaj. Edhe po, e pekshyra ato. Disha që thesha me thirr bovin direkt, e disha se ta thirrë, kam emocionu, edhe tash kur shkoj aty te tavënia ta mshohin apet sytë e koç çka ki. Thash a di çka thash. Se ishme ka fundi, thash, po shkoj, po kthena shpejt tavolinë, pe krym çka jena kon të hungër edhe po shkoj. Kur ran tavolinë ata e pon direkt që diçka çka ka ndodhur. Pe ka zë kështu. Po ne më urime asana, ata do thonë një kon të poçë. Po. Urime, bravo e kretë, ishte domethënë aty e kena po çfarë shoqënie ken pas nase, për shembull, më kanë thirr mua, po në momentin kur Liridoni ka luajë shumë mirë, po edhe Miluto kon shumë mirë, e kim pas. Nuk ka pas xhelozi, po e kanë festuar me ty, po. Më kanë uruar sikur më pasir në shtavata. Po. Edhe kur e kam ato në petir po me telefon tash bab pika ze pak a shumë. Edhe ai s'm besoj ke po në më kush Bajrami po me Kosovën, po me Kosovën. Oja me Kosovën Light. Tash mbaj. I shoh tash nuk ka rënë tash ashtu më pa Bajram po tash e biletën kur të komenon më mirë pikajt. Tani e vrita që ai domethënë më cënu direkt telefon. Po edhe në emocionova, s'dosha me vazhdu më shumë veç nolla thash haj se shkruaj bab edhe çatë domethënë kur më kanë ftuar për jetë parë Kosova. Edhe kur erdhe domethënë tu do kishin lojtarë më të mëdhaj ma. Por i se unë shkallzon më hartë, unë asnjë lojë Kosovën nuk ka humbur. Ishim su Ramoni nivelet nolta Rashica. Me krejt lojtarë domethënë i kum njoft krejt lojtarët në kështu. Edhe ku po shkoj aty tash normal ku shkova tash për ne. Ti torn emra. Po, emra po, dikë dyqysh, më do ke vetja për më shumë i vogël se tash edhe erdha pi Challenge League-s, po edhe me dikon që e mësuam me kështu në televizor, herën e parë kur ta shefsh je pak dyqysh. Po i distancon po. Ku po shkoj aty. Amo kam prit në mënyrë jashtëzakonisht mirë. Kam prit shumë mirë se për më nuk e kam besuar që impresin kaq mirë. Krejt lojtarët. Pe stofit e krejt lojtarët më kanë prit tepër mirë. Më kanë marrë secili mas vetit tani edhe u kon shumë eksperiencë mirë. Pe atëherë tek e kam po çfarë njerëz që është shumë njerëz thjesht. Edhe për asoj kohë veç i ke fitu këtu ftesat rradha mas gollës që përmendëm ka ardha dhe ndeshje ku ke bu 3 asistime. Është si pro kundërshtari preferuma. Po, kur ti me me çdo lojë me çep. Është loja më e mirë e jotja, ajo a golla ku ndeshja ku e ke bu gollën. Ja, unë besoj që është ndeshja ku e kam bu gollën se ku e kam bu gollën kem luajtur në Prishtinë. U kon këtu në vend tam edhe kem pas chef atë moment unë edhe lysha mbrojtësi majt. Unë kur luaj normal atje kur luaj më ofensiv menon me dhona i gallën ai asist. A mos i mbrojtësi majt, unë veç e kisha punën, mos menon kur kam me kalu mbrojtja aty, pak ofensiv. Veç ekonoks eksploziv ekonomi. Po një far kombinimi kur edhe shumë su pak me Leorti më shumë, Paçaroda më shumë, drejtor defanziv. Po, edhe aty tani kur mas menes që mbos që mund me dhona i gallë. Jo, edhe kur dhash gollin pa në me, çfarë ndjenjë. Është foto që shumë njerë ja kum po edhe në kovert do e mojt në për rrjetet sociale, është një fan emocioni të e kap fanellën. Ajo kon krejt domethënë kur gjëno ku e paramenduar, spontane, çashtu ç'është vjen pe atë emocione që i ki diçka që ke ndru shumë kohë me të ndodh ajo gollën e parë dhe ku peshën në Fadil Vokër në Prishtinë, me krejt domethënë aty që me familje, krejt aty që i kom pas disa bileta të organizuar, edhe nuk më shajmë besu në atë moment, aty në konkret emocione. Krejt domethënë kur gjëno ku e paramenduar më herët. Mirë. Pi harrojmë pak këto emocionet se tash je pjek në kombëtare. Tash na presin vitin 2025 na presin 2 ndeshje shumë të rëndësishme. Nuk dolëm vend parë në grup, po e kemi një rast dytë në play-off, luajmë kundër Islandës. Loja parë në Prishtinë, loja dytë në udhtim. Çka pret për kësaj ndeshje? A kemi kapacitet me kalu këtë kundërshtar edhe me dal ligën B? Po, për kapacitet besoj që kemi kapacitet. Ekipën për ne kemi ekip shumë mirë. Kemi lojtar jashtëzakonisht mirë. Kemi lojtar mikshyrë individualisht lojtar, jena ekip wow, më thon. Tash shumë lojtar për na luajë Champions League, për na liga të mëdha të Evropës. Normal që kapacitetin e kemi. Edhe shpresoj edhe besoj
që me kalu, me fitu me këto 2 ndeshje edhe me kalu në Ligën B, po e dim që në futboll nuk I dihet kur futbolli tash edhe Islanda nuk do të më vlerësu si kundërshtar se edhe Islanda është ekip e mirë, kanë luajtur edhe në Euro pa akoma përpara. E dim që ata kanë kapacitet më edhe ata sikur na çish kem çfarë me fitu kanë çfarë ata me fitu. Kështu që shpresoj me fitu, po besoj edhe që kemi fitu, edhe e dim Nissan është e sigurt që në maksimum kena me dhon. Qa ke melon fush për me jetë se jo veç këtë lojë, por çdo lojë që luaj me Kosovë, këtë jam I sigurt 100%. Sigurisht se më shumë se që doni ju me fitu, zbesoj as nati pos dio. Donat edhe për fund në pyetja e fundit Romak, se herë fundi. Tash u boj një orë edhe grupi I Kosovës në kualifikimet për botëror, kena mu taku me kombëtare të forta si Zvicra, Suedia dhe Slovenia. Qa pret për këtij grupit, qysh isha kundërshtarët edhe a është momenti mu bo në realitet me po Kosovën me një kompeticion të madh. Normal që momenti është gjithmonë momenti mirë. Në ka moment keq për mu kualifiku në botëror apo edhe në Euro. Po është me të vërtet nuk është nashta shumë mendon që është nashta grup pak më I lehtë, ama unë nuk e shoh si grup se me këshyr tash hall e ki Zvicrën që domethënë në këta vitet e fundit botënore Europiane Bosnia është ekip e mirë, kanë lojtar shumë të mëdhej. E keni Suedi me 2 top sulmues. E keni Suedin me 2 top sulmues, nashta potencialin që ka më të madh një për njerëz si sulmues në Europë. Suedia është ekip shumë e madhe, nashta për mua unë mendoj më mirë se Zvicra. Edhe më thon për mua nashta Suedia është më e fortë se Zvicra. Momentalisht. Plus tani plus ekipën e tretë që Sloveninë, që Slovenia edhe tash luajton në Euro, edhe ata e kanë një farë ekipe kogja të mirë. Edhe tash nuk do të më thon mirë në vlerësues. Nëse na ndodh që më thon që okay, e kem grupin pak a shumë të lehtë që ka mujt më na ndodhani. Ajo është gabim që mundna më bëj shumë të madh. Na duhet çdo lojë me marrë ndeshje pas ndeshje. Nëse e fitojmë në por është ndesha dytë. Mos më venu, po tash kena mbi me Suedin, në tretë kena me Sloveninë, me këshyr jo. Çto mrena 3 pikë, çfarë 1 pikë, ndeshje 3 pikë. Jo me llogarit, me këshyr. Nëse I mormi 3 pikë këto, 1 pikë në Zvicër, kthehemi këtu të jo. Unë mendoj personalisht që është një far grupi që o mundesh me shku e parë apo mundesh me merr pas 1 pikë. E çase janë kundërshtar, nuk janë jashtëzakonisht shumë më të mirë se na, nuk ka Francë, Gjermani. Po janë që mund me të mposhtë edhe mrena dhe jashtë, po edhe ki potenciali mi marrë pikë si jashtë. Një avantazh besoj që mujna me pos, edhe shpresoj që ndodha, jo, ka mundësi që me na në vlerësu kundërshtarët. Nëse ajo ndodh se në letër jeni më adopt letër me këshyr hall tash me çka kena bo deri tash edhe ndoshta letër jemi janë favorit ata të tjerë. Po nëse ndodh tash me na diçka që mund më na ndodh që është e mirë për neve nëse na vlerësojnë si ekip, atë mund na mund tregu shumë të rrezikshëm. Inshallah I shohin ka 6 pikë kundër neve. Nëse dojnë ata nëse I shohin ka 6 pikë, edhe çashtë edhe I dalmi pak I çellon ashta pak më fort. Shpresoj me na vlerësu që na tani me tregu që si jem bash. Bim zonë për ti thua e fundit, po jem çto të rrethëku me fanella. Ki luaj shumë ndeshje, cilla fanella ose më vlefshme ose me ndaj lojtarit po më vlesh me fanella më thon që I kam fanellat gati të këtëve shokëve që me ta kam luajtur, domthon Tliridonit, të Milutit, të Tarjonit, të Çkelit, të Çkelzenit Gashit. I kam këtu më të vlefshëm me këshyr. Pak shumë që këtu me lojtar që kum luaj, që kum çuj, që është një pjesë e karrierës tam që sarrohet. Po nashta e lojtarit më të njohshëm që më thon, e kam të Bernardo Silvas, me cilën kam luajtur në por Young Boys që kanë luajtur. Luajën e dytë e kam ndruar me Julian Alvarez. E përmbyllëm me sta dy emra të lajt futbollit botëror. Donat na të falenderojmë shumë mas pari që ke gjetë ku me ardhë. Ishte shumë kënaqësi. Te podcasti jon Arena e Yjeve. Shumë faleminderit ju. Na dëshirojmë shumë sukses mas pari pa lëndime. Shumë faleminderit. Fillimisht me Lucernin, edhe me Kosovën, edhe shpresojmë që shumë shpejt shumë 5 ligat evropiane aty ku është. Shpresoj. Ondra e jote kredve. Po, shumë faleminderit tani për ftesën. Ishte një moment shumë I mirë për ne. Shkum shumë shpejt këtu këto minuta, po faleminderit shumë tani. Ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, këtu e mbyllim podcastin me Donat Rodhanin, po na mos harrojmë të falenderojmë edhe një herë sponsorët tanë, të cilët na mundsojnë që ta bëjmë këtë podcast, që janë brendi automjeteve nga Korea, KGM Sanjon Kosova, Mucha, Solar, Pro Transport, Dentfix, Lashko dhe Patos. Mos të harrojmë t'ja urojmë edhe vitin e ri të gjithë shikuesve dhe lexuesve Telegrafit. Faleminderit shumë dhe shihemi në të shtunën e ardhshme. Shihemi të shtunën e ardhshme. Miropafshim.